Përshëndetje të dashur nxënës, duke ju uruar që të jeni mirë familjarisht, po ju bëj shpjegimin e testit në lëndën e qytetarisë. Testi do të jetë me rrethim dhe plotësim të përgjigjeve të sakta. Filloj me pyetjen e parë. Rretho përgjigjen e saktë. Detyra kryesore e qeverisë demokratike është të përfaqësojë interesat e qeverisë apo interesat e popullit. Ka një pikë. Qëndrimi që shpreh siguri, vendosmëri, besim në vetvete e tek të tjerët e në të ardhmen është qëndrim pesimist apo qëndrim optimist. Ka një pikë. Veprimtaria e institucioneve duhet të shërbej vlerave e parimeve të sistemit demokratik duke u bazuar te të drejtat e popullit, te liria e popullit apo te të drejtat dhe liria e popullit. Edhe kjo ka një pikë. Kalojmë te pyetja tjetër që është me plotësim. Sa llojish i kemi institucionet? Dhe kjo pyetje ka 4 pikë. Kalojmë te pyetja tjetër. Funksionimi i demokracisë kërkon që pushtetet të jenë të pavarur nga njëri tjetri apo të varur nga njëri tjetri. Ka një pikë. Funksioni ligjvënës ushtrohet nga qeveria apo parlamenti. Ka një pikë. Gjykatat janë përfaqësuese të popullit apo të qeverisë. Edhe kjo ka një pikë. Pyetja tjetër. Institucioni kryesor i pushtetit ekzekutiv është gjykatat apo qeveria? Edhe kjo ka një pikë. Debati është procesi i gjykimit të çështjeve vetjake ose publike të interesit personal apo interesit të përgjithshëm. Një pikë. Pyetje me plotësim. Dy cilësi të debatit janë, pra ka dy pikë. Pyetja tjetër. Nga karakteri i individit, aftësia e komunikimit ose mungesa e dëshirës për të komunikuar varet funksionimi i suksesit të demokracisë. Pra, po ose jo. Ne bëhemi pjesë e vendimarrjes nëpërmjet përfaqësimit në mënyrë të drejtë për drejtë ose jo të drejtë për drejtë. Kalojmë te pyetja që është me plotësim. Vendimarrjet i klasifikojmë në bazë të sasisë të personave që marrin vendimet në mënyrë. Pra, janë 4 mënyra të vendimarrjes dhe kjo pyetje ka 4 pikë. Kalojmë te pyetja tjetër. Do të evidentoni cili është roli i partive politike në jetën e një vendi? Dhe kjo pyetje pra ka 3 pikë dhe është me plotësi. Pyetje me qarkim. Në sistemin zgjedhor proporcional, zgjedhësit votojnë për kandidatin apo për partinë politike. Pyetja tjetër. Qëllimi më i madh i demokracisë është që qytetarët të kenë mundësi reale për. Pra është një pyetje me plotësim dhe ka 2 pikë. Tabela e pikëve tani. Pikët nga 0 deri në 7 kanë notën 4. Nga 8 deri në 10 është nota 5. Nga 11 deri në 13 është nota 6. Nga 14 deri në 16 është nota 7. Nga 17 deri në 19 është nota 8. Nga 20 deri në 22 është nota 9. Nga 23 deri në 24 është nota 10. Suksese!